Partia Socialiste ka zyrtarizuar kandidatët për zgjedhjet e 14 majit. Sot u mblodh kryesia dhe pas afro 2 orësh diskutime, PS doli me emrat zyrtar, secili drejtues qarku ka treguar emrat në bashkitë e qarkut që mbulon. Në shumicën e bashkive janë rikonfirmuar emrat aktual, më saktë në 45 bashki, do të garojnë të njëjtët njerëz, ndërkohë që në 16 bashki ka emra të rinj. E para që foli ishte drejtuesja politike e Shkodrës Elisa Spiropali, e cila konfirmoi se Benet Beci do të jetë kandidat për Shkodrën. Ky qytet ka qenë ambicie për PS-n për gjithë këto vite, por nuk ja ka dalë dhe me Becin synohet arrihet një gjë e tillë. Deputeti i PS-s ka shumë mbështetje në qark dhe shihet si një lëvizje mjaft goditse. Ndërkohë ndryshime do të ketë edhe në Librazh. Kastriot Gura nuk do të jetë më kryetar dhe PS aty do të garojë me Mariglen Tishën. Ndërkohë në Bulqes ku arrestua Lefter Alla, PS ka vendosur të garojë me kryetaren e Degës, po ashtu janë larguar kryebashkiakët e Vau Todejës, Peqinit, Patosit, Gramshit dhe disa bashkive të tjera. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.